Skuadra të shqiptare nisin aventurën e tyre europiane në Europa League me ndeshjet e raundit të parë kualifikues. Kategoria superiore ka tre përfaqësues, Kuksi, Teuta dhe Laçi. Do të lidhemi tani me gazetarin tonë Endi Tufa. Endi, të përshëndes, cilat janë këto sfida? Përshëndetje atëherë Monika, siç e përmendët edhe ju, ky është një nga ato vite pozitive për sa i përket të klubeve shqiptare me pjesëmarrje në Europë. Janë katër skuadra së bashku me Tiranën në Champions League dhe me eliminimin e saj ajo kalon në Europa League në raundin pasardhës. Ndërkohë që ditën e sotme do të zhvillohen tre ndeshje, siç e përmendët edhe ju, ku skuadra e Teutës do të hapë siparin me ndeshjen e saj në Niko Dovana kundër skuadrës izraelite të Beitar, një ekip pak a shumë në letërin ngjashëm me ekipin Dursak, sigurisht që janë larguar disa lojtar, mes tyre Kallaku, lojtari kryesor i skuadrës Teutës, që është një lloj humbje për aspektin teknik të skuadrës, por që gjithsesi në letër ka një lloj avantazhi ekipi Dursak, duke qenë se luan në fushën e saj. Keishli është skuadra nga Azerbajxhani, ku do të luajë Elaçi, është e vetmja skuadër shqiptare sa i përket ndeshjeve të sotme që do të luajë në transfer ndeshjen e parë eliminatore të raundit të parë eliminator të Europa Ligës. Do të luhet në orën 19:00 ndeshja mes Keçles dhe skuadrës së Laçit, ndërkohë që mbrëmjen e sotme pikërisht në Real Albania Stadium në kryeqytet do të jetë skuadra nën kampionë e vendit, ekipi i Kuksit, ai që do të përballet me Slavin e Sofias, skuadrën bullgare, dhe sigurisht të treja këto skuadra shqiptare kanë një lloj avantazhi në letër. Kujtojmë që skuadra Kuksit do të debutojë me trajnerin e saj të ri Skënder Gjega, trajneri kampion i cili e fillon aventurën me Veri Lidorët pikërisht në Europa League me këtë ndeshje të sotme. Është skuadër e Kuksit ajo që ka disa ndryshime në aspektin e përbërjes, sepse ja larguar lojtarët kryesor të saj, si Gulçënusi më mirë Shkurtaj apo një nga sulmuesit e tjerë Abazaj. Gjithsesi ato janë zëvendësuar me lojtarë pak a shumë të njëjtit nivel, por do të jetë fusha ajo që ta tregoj ashtu siç ka treguar dhe vetë trajneri Gjega. Mbetet për të parë se cilat do të jenë rezultatet. Urojmë që padyshim që skuadra shqiptare dalin në fitues, sepse siç e kemi përmendur ka vetëm një ndeshje tashmë, nuk luan me dy ndeshje më raundet e para të kupave të Europës, kështu që është vetëm një shans për 90 minutave, 120 minutave apo goditjeve të penaltive që skuadrat shqiptare të kalojnë më tej. Ky një lloj përfitimi jo vetëm sportiv, por padyshim edhe një përfitim financiar për to, për vazhdimsinë jo vetëm në Europë, por edhe për sezonin e pasardhës të Superligës. I pata shumë e thej, por megjithatë Endi, skuadrat e tjera me shqiptar në rajon si janë ndërtuar përballjet që pritet të kenë? Është skuadra e Gjilanit e cila do të luajë gjithashtu, por dhe Shkëndija që luan me kampionët e Azerbajxhanit me skuadrën e Karabakut, është një ekip mjaft i fortë, por që gjithsesi dhe skuadra e Shkëndijës është ndër skuadrat më të mira të Maqedonisë së Veriut dhe sigurisht ndër skuadrat që bën diferencën. Janë dhe ato për të vënë re dhe për të patur një sy tek këto skuadra. Kujtojmë që ekipi i Prishtinës në Kosovë është eliminuar për shkak të pozitivitetit me COVID-19. Por jo vetëm, tashmë për shans do të jetë Gjilani që do të marrë pjesë, por e përmenda edhe pak më parë, Shkëndija janë këto të gjitha skuadra shqiptare që urojmë të kalojnë për në raundin tjetër në Kupën e Evropës. Faleminderit Endi Tufa për përshkrimin e kësaj situate.